që të lomë duhet me nëzirë gjithmonë, që me këmë goti me re shpulla, këtu me vonë shpulla. Ta më shonë zemë. Këtë gjë a mirë është. Dhe kemë mësafirë special, duhet me pritë mirë, se sot është natë festive. Qështë jam besi zvisrant jam bre, kur të më thotë dikush, në dë, në dë, në tre, në tre, në katër, në katër e pesë me, qëtë me katër shë si kom punë të mirë. Për i shtatët sa boj qëtë më ki? Qaj të bu mirë këto, qaj bu gati ka qërët. A në zetë është që jam me syza që ja, ko djela? I qasë për shmek. Eja, do më ndrutja. Qaj të bu mirë pëse i bu gati ka qërët? Ullëve që pak qëtë të mirë në veshë. A dhe që sot kena... Sot kemi natë festive, zemër, tre mësafiri kemi. Po. Të organizohë mirë, t'i presi mirë, së është kjo epizode thjeshtë që shi kemi këto, po e është natë festive. Ti, për një me aje si jashtë, të amën i përpikt. I përpikt, po dhe? Ta shë dhe në të më shkom pak që kjo setër me red drain, edhe me shtu topat e... Si bradë, po. Me të nëgjitë dhe ty, po. Me nëgjitë dhe mu mbrada, ty, po. Që këna me bu sot? Sot kena show. Sot kena mësafir shumë të mirë, edhe muzikë, me hongër, me pi, që shfestuot. Edhe pësë është nota e 4 të vitit të ri. Qëtu i pas kënë drejtë, që këtë vati kënë drejtë, o? Po, që shë kom si dekoru, nese me dekoru e ka dekoru, dikush tjetër, finesa e ka dekoru, po qëtu i kom nejtë goti, kretë, i një mëjë shaka pak. Qa të bomër e këj telefon të ashtë nga të ku? Alo. Cili lazë? Një pak si të pëlla këtë është me mjekëra? Që të thonë, re, po e ka punu këtu. Po, po, shumë e njerë në djenë. I lazë, po vjena? Po, ja, unë kështë zemë, se diku ko një 3-4 mujë, se këmë po heqen atë zemë. U, të ho zemë, a kënë zonë pash para se më unë. Kuje, që më varë, mirë se më janë. Kuje, po, së kam. Aaaa, për shëndit. Ashtë këtë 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 zelon të rejkë. Që zelon të rejkë? Po, se shërima. Nuk eshe ishtë jak, ishtë jak, zelon dhe vjetër të ashtë. Për zelon dhe vjetër vidu, në? Ishtë kur zhati. Kuj, la zeza. Qa bot jo? Ishtë zem Notën festive. Rachtë, s'pashtrina pak se. Ani të pashtë e paske zelonë. Qëropat. A? Ki qëropat. Leshja që ka ndodhë. Qëra Evropa për të bejke pak më ndryshë. Ajo së është në Evropi, jësë po, dhe në ndrajke. O, zemë. Ka posë që jo, mirë. Mirë, falem dire. Qështë jeni jo? Rion të qështë je? Mirë, e rrda vishë kure pak shtë avgatë. Shuri, i ka ble shtë o flok, i ka nërë me syza. Qështë atë janë zelonë vjetër plëtë Mirë që ke orë zemë, rëmë s'pas nga po mëti. Tulla pak si muzaferë, që të qafë kom po. Ke dëpsu, ko ke dëpsu në zelonë, djetër, s'pëti ku po të rinë kjo shpirtë. Jëm hinuji. Orë dhe onë, e që a kushtë se shpo. Ej, a përdo me pi një rëdrejnë. Pa e vitirin, me pi. A disom ke mungu bre, s'ka po s'kush me më shërby, vetë shkaj shaj mërësha, pijet. Vetë i shërbesha. Qa vjërën? Hajtë vre, Në morë molli me të po, edhe mi që ke orë me më shërby, a dhe qysh, se e kësha pritë sonte notën e 4 vitit. Valoj, ko ka interesant. E qysh dhe me qilë që ato? Hajtë, se sështë me në... Spo du me pion, veç interesant ko ka me të shërby dikë. Ozë. A, po, së problem, e qilim në mani. O, me se. Edhe e kësha pini qajrusi. Qysh me qajrusi për vitriza e të fullë. Qajrusi, po, qajrusi edhe redrejnë. E kini farë shijet që dëtshme. Jo, shijet që dëtshme. A e ki po vëqëtërnalit. Pej 20 dhe turit, dej me 12 janor qutri. Se redrejnë me qajrusi. I përzinë. E, dhe s'flenjë. U përthu dhe nëse dhe në pishajtë. Nesh dhët me lo dhëmët ka pak, dhët me lo dhëmët, se kushti numër një për me nëjhek vizat është ka pak me lo dhëmët. Êshtë mirë mja njës ka njerë. A e monë men, 2010, 2011, që au konë diqka në banesën e te pa të mprit një vitri. Slam, sen, papi, qka shkrujke, alkohol. Që sa një i fënë e?
Është klas, më ne këmë pos gjithë. Ilozi. Me së vena këmë në bashkë. O. A e mon, men, bir. Që shë ka pos emni, Negji. Negji. Negji, aj. Negji së latinës. I merë kjerë në sitla. Aha. Ose këmë apos. Ose këmë apos. Albulina me flukë, dreva, afro. 2011, me pos qasi frizure. Sukon, sukon. En që atërë, po ajo. Atërë, atërë, ajo. Bile dhe maherët u konë. Dhe maherët, 2008-2009. Profesoresha, që ka? E nëzuni asimtoria të hongër sa këzë, a i këshumë sa këzë që e Albulena, edhe Nali, rak jam murë sa këzën pigojës, të janë gjithë dej në roj. Kuro, nesër Albulena, qëllë, që s'ka mujtë me e kësa këzën qëllë, po me gjash vlazni. Të nëzuni ata vlazni të rëhem asimtarën, që aty nërsyneve. Tonë këtu, vite, eksperi. A monë me, kërë e pata vjedhë për arsimtarit fizikës kërën. Ja vjedhë kë kë kërën i arsimtarit. Po kruga. Na thyrën, na thyrën atat klasës. Hajde, një vëse po konë arsimtarit për lip. Apelin. Kam apelin, apelin, ma këni vjedhë. Ja, u konë njërë. Shumë, shumë. A vitin e ri, unë e këmë banes kër kusht tjetër. Kjo s'pën kujtohet. 2011, s'pë di, s'pët kujtohet, ha? Kujtohet, mëre. Gjithë që smëjtë me prit, azitin e ri, smëjtë me prit. Sa? Po janë e sëmpe nonëve me pije, me vërëp, 1.57 për 3 minuta. S'këna mujtë me prit. S'këna mujtë me prit njeri. Qëpar fejlë. Qëta red rejnë si vjetë, edhe qaj rusi. Kombinim, nashtë të të rejnë. Qashtu pja bojnë, apo në s'pju pengojnë, po du më që, vesi e dha po të asetë një po. Po ti më që, pa ma. Mësafir, a qitët mësafiri për vitri? Kanë e ki mësafir, ma sëmarit e marrë. Mësafir, shëherete behlulin. Ako ma shëhret se me posë shëhretën në mësafirin, po. Edhe shëhretëshme është. E shëhretëshme është, po. Shumë e shëhretëshme. Vjen me vojzë vetë. O, që farë ljuske, e kohë qikë. E në gjelusha, urna. Thash anglisht një falë me zëllantë, që në aukalitë. A, po, thash të përzit. Kështë të thëjke s'ka virus, më si besënë. Kështë të pëse, a ka virusa? Jo, mire ka posë, edhe më mire ka posë. Robi, nga Ferizoj, edhe ti, unë e Riona, Bendi, e për të kohë. Kamermonat, e për të kohë. E për që si feste, e finali. Së të rej, të bëjnë i venu në shtu. Jo, për rej, falim dirit. Masi je që tu, po du, mjë të regu diqka, që a krahasot kë brevë, që sa mire kanë bo, e kanë dekoru studion tonë, a krahasot me që të bredhin, ju lutëm regjia, ta
tash s'do me thon s'do me thon që Covid e që është pandemi krejt senet dhe mi lidh me maska e me apshe që kanë kanë e deklarativitat po thua ku do që u bo kjoj bredh zotiv ti nga marrë po edhe pema e vitit 3 që kjo kjo ka e mirë kjo është me rok me kërë, e mirë kjo ka ljus në qërë me sektor atë cërë me sektor divjake po Shqipni dhe ma ko gja mire kanë bo ko gja mire kanë zirë këna i lagje jo mirë, kjerit ali ka ona është dhe ma ja o konë rrugat e pusht ja brevi edhe pak si shtrem përin ja ta me mundësit arkitekti së është arkitekti nështë ta e kanë bo si loj rethe krejt i kena temat goti me vitri edhe pësë është 3 janari viti ri në Kosovë viti ri në Kosovë që që shpopritet pa bor edhe me ca gropa po gropa të ndi që në Kosovë gropa s'kena po skor po ka mush pak me po qitash pak, qitash në bodo gropas ama që sa mirë, dy gërzi, një karot ose shangarep që tojnë edhe një dyja se ja kanë qitë shtoga, ona një kom s'pas ka heq me që edhe t'kisha me pa ljarg edhe shkojmë me trës që u konë që kjo puna e trusit po dhe u bo pak e madhe po s'kam fajqër edhe kë Pablo atë shukojmë një kë Pablo Ljosh ka tu i prit 3 eurot e trusit i mërzitën del në bar e ullu aty në bar në atë far a petë ma mirë kështë 3 eurot po e 3-3 ko gja mërzit Pablo që të e mojnë men se ka punu fërt o s'ka menu për tatime si ka pagu nuk ka menu që e që ka ndo me të këto loqkat që nuk këto jënë qëre këto jënë asik kunder vakcines nuk dojnë me shti këto në trup tënve që nuk o naturale edhe po më pëllësien edhe halalikov të du të me konë nja shoqë që jam otre ja qika tezës ja si jënë kurgjëve që jënë bot një po këto qatë që mirë po të regojnë që na jena healthy, na jena të shumë të shumë naturale në bio. Na nuk dojna me shtim trup tonë kur gjotë që nuk o naturale, edhe na nuk dojna me morë vakcinen e Covidit. Dojnë pra, normal. Këto dyja, ta di qa o, këto mi posë shoqe, që shjetë të hecë atin, veç i meri në gjetë në gjamë. Tuk! Si ato e gjatë kjerit që i në gjesë në gjamë. Me buzë. Ose këto mi përdorë mundëzit në për ndërtesa me gjoha. Mos na idhnuën se i një. Njësia që i kontrolën që bapturet, jënë këta i një. Unë jam njën i piti. Sadria, Hamdia, edhe i Zeti, edhe kur kanë posë mi qitë pipunës, jënë zhagit për toke, kanë kojtë, momës na qitë njëse, ondra e tënëve është me posë qitë punë. Edhe këta shkojnë i kontrolën që bapturet, a se ke pjek mirë, i hojnë që. Veshte, provoj që shpi pjek. Po. Së sështë ja u kuna, valoj, nuk ja u kuna, asbesaj. Ku që më romen edhe një vitë me që pafture, shkonqore pa e kalzu, edhe pse kanë më abu bip. Tash, shes banesën 80 metra katror në Ulpion, që fëtët e përshikës. E përshëndas. Shu që kia? Qa po thubre? Urisa. E po na nuk e dim, na kena menu që është e huj, po kjo është këjshike. Jo, jo, që ka shumë është e mirë, që është për nja. Na shta që i kom 43 vjetë, nuk për një këto, sa vjetë i kom një këto. Pa derë, nësë pëthuna që së ljozë, vështë që banesë përshitë. Ajo, po, ke banesa 80 metra katëror në Ulpion që përshitët, ja fotët e këjshikës. Kështu që, është s'ki nevoj me këshyrë banesën me na, a ko laminata, a ko uja, a ko rrym, a ko dritore, këshike e mirë. A dhe shumë se e rionës, ko ka? Gjithë që është banesë, a mu blemën, së është. A mund është me veti këtë shoqën tone, a e shëtë banesën edhe jo, që ti blejtë e dyjatë. Jo, të tash, mësë me pasë këshike në atës pasë të senca. Dhe senca, o mi bo dy banesa bashkë, me bo të madhe, e këto ishë mësë me pasë këshike. Ja. Pse, se me dosht me nëzonë, marro këshikën me nëzonë. Kështë që ma mirë kemë e të më brendë dikën në... I punën bre logika, i punën. O, falim dhe i revaloj, po që me ty kështu e të coki, a këto. Sa puni në Gjakov, është, gjithkon është liquid, kështu adin më nëshme me mush me kësi, po që po presim regjia me në qitë sa punin, që...
Po gja ide e mirë, ju ka harë gjuhë mirë dhe jo, adin. Ta shka thona me gjujtë këta, e ka bleni kësi sapuni, e ka ngullë atë. Që del, na e sa mirë. Shpresojmë që del diçka, që jo... Ka pe porë sapunin, pëse? Që në alëcen, lejmë ramë. Që në alëcen e shtryllëm. Shka shumë e fort është. Që diçka, thërëm. Edhe, tjetra është, qërë e këta babe djallë, se... Bashkimi bën fuqin. Po, bashkimi bën fuqin. Këtë baba ka fillu mu kompleksu, pa ka din. Që i kanë rafë lukt, djalli, kush? Babu në nuk t'loti mu do, keq, edhe o një rrujë anash. Nese, shkojmë me tjetërën, që kjo i trashi t'u flejt, kë... Ja e kone i shëp një që ka se ka po, që garantë për të zëhet, e ja ka shti një të sopë drasës, që shfar ideje e mirë nëse si keni mundësit, nëse si keni kushtet, më këtë, dikon. E dhe që bile bile bire... E dhe mu, që të pakë, në stavolinën me ofru të jone. Ajde shkujmë me zogun, edhe që kjo shumë edhe më shme pak, po edhe shumë fani. Zogu peshe e venë në sy edhe bi thotë, Ismet, a jeti o vlo? Apo më duket? Apo më duket, tha. Ka që kishim me këto, bes shpresë që ju kam pëlqy. Erdhë koha e vicave i lazë, mas i e që të rëngojset edhe kini të kjeshtë në të mire kiti. Kjeshtë si në zelonë, tre. Kjeshtë në silent. Silent. A vinë që të syza se ku të nga mi ledzu pi telefonit, e mës... Po stream? Kosh? Falë të kofshën. I laza, e që të alo? Të ku kanë qëra, bre. Me dy optri. Qërat për qërën. Shkojmë. Jo, zemë, që se ty pëtërinë ma mirë, se pëta monë këtë kunë gjinaltë. Masë është edhe kuha e zgjedhjeve tash, a? Apo i më zgjedhje, a? Ecëm. Ecëm. Një plak shkon të qendra e votimit dhe pyt komisionerin. A kebe gruja emësat me votu? A i vish pak të këqyri listën edhe e këqyri me emën e me mbjemën? Po, lojnë ke u konsët që këj person ka votu. Të të kësha dit me ardhë, me popa, ka din me taku. Pse, a, jeni ndoa? Jo, mërë tha që 20 jetë u deka, jo, po tha, sa e po vinë zgjedhjet, nuk e di që shja bënë, tha, vjenë vëtanë. Qa në që gjithë kështë? Aloj, nuk ka për me kishë, pa, mu po vjenë me kishë. A, dina e ta, që kena ata, që bopava? Ata policia, njësiti i që baptoreve, pe lidhë një me që me që bopa. Njoni të përësit që baptore, tha, a me gjashda që bopa shtu me veti? A, nga të derës që baptores njoni i dekt uni, asë një centë në gjepë. Edhe pjema, më falë, tha, zëtëni, tha, a ki dorësë ma? Tha, jo, tha, dhondërin, tha, e komë safirë, tha, sonë të, tha, e, po, për ose, sërshë, gjashdhe që bopa për dhondërin. Po, dhe pse, që ako lidhje, tha, mirin gotit qikës mirë, jabonat punën mirë. O, tha, vish një që bapa ma, që s***e këtë familjen. Eron, eron. A me rritë... E, për shpejto ma një bëpak në mëndarë se shumë vonë për mi rrugë. Ta o zemë, edhe se këmë dzejë, se këto zakonisht për dorë kështu nuk i ndzejë. A, kështu! O, që aja rrugë, kësa i vishë kjo të buë qështu që. E, po mjeni notin se ma një po më në nxinja që si kupton kjo furit. A një 4 vica, kjo mi ka të regu, sot mi ka shkrujtë. Mi ka dhonë 30 euro, tha ljosh, lem të pak. Amerikoni me një shqiptar po hinë me një bar, me një lokal, qëto dhe pullën në shank, ose që thojnë këta në Itali, jo, po në Shqipni, në banak. Edhe, thot, Johnny Walker Whiskey. Ky shqiptari pe këqyra dhe në dhe e bënë, Hamdi Plona Coca-Cola. Ta, o, dhe e kuptuar, sa. Ta, shma rogi. Ta, shma rogi shpejt. Ta, për e gji. O, pa, shkojmë tjetëri. Qka ke hongër që për dhe në barkun? Vala, pizë, peshk, mish, vend, kuqe, pa kalamari, e që si sene. O, Ljoqk, nuk je në Instagram, po të doktori. Ka zëmë, Ljoqk, qka ke hongër? Pasull për djeshit. Gjëna. Gjëna, po, gjëna, po, shë, po, dhe.
Pa ma qërëve dhe se pasuri nuk dhem borku për pasurit. Mu, për veti, mu më më knoq. Kështu është ishe shumë e kredhës primat më nën? Pa i të më nën pak me gozra. Me gozra. Pardjeve. Pa dhe këta shi, mija, i thujnë për dhe vë gozra. Këta i thujnë kredhëve gozra. E fanës shi thujnë mërën atjen... Gozr silent. U, sa më një qirë dhe i lasë... Që e orë se pasha, së do t'i përmi për këthen ka njerë qëtu se. E pyt njoni hoxën. E pyt hoxën, thët, a bën hoxë me orë me maknuni dofë, thase ku mblini banesë. Hoxha, po, so 4 ore ki banesën, so kvadrat e ki banesën. O, hoxë, po thiri me knu dovë, jo me mali banesën. O, në të që e, së kështë so kvadrat, atë që me buë so pa e minjerë, që a bivyn, po. A, Gjakovort nuk muj pa i ngutë që të. Gjakovori me djallë të shku me një dorsëm me morë nusën. Edhe djallë i shofer. Edhe si t'ja nisaj sirenës. Ti, kur pa nalë, që shkone për dosën, po dosën babës, dikur baba vetë, buhet nërvëz dhe. Pshoj djoli e mshej s*** në naftës. Se nafta prej sirenës. Se nafta, po dhe e gjithë të me asë, masi jemi të krizalit, pe të regoj edhe një me Gjakovorën. Masi Gjakovort, ja ka njësë më janë me taksi, dje që u bof taftë. Dje që u taftë jashtë, rëzeko. Ishin dy gjyëtarë që po ndishtin një lepur. Këto ma kanë dërgu 100% këta nga në në Shqipëri. Dy gjyëtarë të e njek, dy gjyëtarë të e njek një lepur. Laka, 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 në përmale, bama, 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 op, ju ikë. E, dhe petakojnë një plakë aty. Migjë, mëse po obre, tha, një lepur, tha, që njëna që ka kalu, tha, tha, po, tha, ishkon moshkull. Kupet dimbra, tha, që moshkull lepre, kupet din të gjenina, din, tha, se kur ka lejt qenina, tha, nëse ishe dy gjetor, thuj mi rëfshit b***. E mirë që kjo. Ka dy shoqe. Dy shoqe të ngushta edhe kolege që punojnë bashkën punë. Edhe të anku njona me tjetërën, adin, s'kur qysh bre valojnë me burë, adin, qka një mujë, dy mujë, s'po flajna e sene, adin, qka të ndullë. Thot, valoj bre ti, shu që e me mirë për të kazin një metodë shumë të mirë. Qështu ja këna burë një natë? Me Fatmirin burin të më, Fatmir burin jasaj. Edhe, thot, shtine loje në të bënë një tësh mujtë në zetë. Edhe, si u hi mu lo, kër u dollë, veç ja ku morë, tha, b***të, ja ku më prejkë qështu, i patën në zeta, edhe me njëherë, tha... Bonëm seks. U bu puna që me te kolë krejtë aty jënë. Kë halë se pja bëjë edhe une, shkën kjo të shpia, nesëmë në punë, synin e ajtë. Tho, qa bo, qa ndodhe, a nuk heci mira, qështë ta ku më spjeguat metodën. Tho, të po, tha, i thash, shkë lojo, edhe si u dollë, jam ura b***. Ja buna, e pse ti të ftofta e Fatmirit në zeta? E, Fatmir Zeza! E, përshëndes një shoqë që e kam, në dalë është synin a. Në thash më shbëthu, një shoqë që e kam, një Fatmir. E, pëse shoqë është synin a. Sa me rancin. E, me rancin. Pasha zotin. Më së më ngusë më sa firë cunët, e. Ja. Ka pak. I morin hetust një qenë që i gjenë minat, e drogat, e hajnat, e këta me nuhatje. Edhe e marin, me testu qenin, e dërgojnë një tali. Qeni për 24 orë, i nëzën 3 hajna. Dojnë me testu apet, e qojnë në kin. Për 24 orë, i nëzën 7 hajna, që ditën ata. E provojnë, apet e ndërgojnë, plus, pia ti që ku mongën një farsës gjuki, për anjë dy mu, ja, la, qaj të menu, për. E provojnë apet e dërgojnë në Amerikë, për 24 orë, 12 hajna, që ditën këta. Kojnë petë qojmë edhe në Kosovë, për 24 orë, e vjedhin qenin. Në kanë qitë zonë në zise, va, loj, zvjedhim, bre, zvjedhim. Ku me të birë telefoni, kush ma mursi, a, jo më që kuj pas nga përbolës, të.
hujt, kur ta shojnë na i fmi të bukur. So fmi i bukur, kur të rritët komu bo doktor i sukses shumë. Amerikant, te për fmi i bukur, kur të rritët kuj komu bo model. Shqiptart, a, kur të rritët kuj komu i myt femnat. Bash, krejtë që shtë të dojnë. Vish për femna është bukuria. Spas ka mo. Ka që ishte për sonte, shpresoj që jeni knoq, na fani për fjallorin. Ja, be më stani. A? Ja, be s'koni. Falim derit. Jo, be më stani, Robert, Allah ile. Vazhdojmë me pjesën më të bukur të emisionit me mysafirt e sonëtëm. Pre, veç kaj të vesh, nasë, unë e se më kërka që. Pre, që u deshët? Jo, bogate. Që u deshët? Hajde ta valojna, ta valojna, vitin e rizonte. Çfarë lidhni me këto bre kjo është i tira mushi po mas... Edhe i kumë thonë, mësëm lidhë kërë gjë, se ta lidhë i shuplok. Po ndo këtë ko ka shkru që kjo lomb, sët për i lazin. Ja, ma, ma, ma. Me këto e nëzej me këtina. Qyre. Mirë mroma, nota e 4 e vitit 3, urime ju koftë. Urime. Dhe përgëzime. Deri me 12 e festojnë. A në së kërë. E ta shë në kanë orë grybe qartë. Ku je me 17 janore? Pse që ako? Nota e 18 e vitit 3. Po, ju më smekon. Na zdi që këshim bo. Na zdi që këshim bo. Ja, po, na keni. Shëmbo, po, së këshim bo. Ja, po, na keni një mu. Pygucin ka pak. Me fjallë, pi ofendojnë, po... Pa qëllime, ka gabuaj djali. Iri, si që dojnë si gaban. Ju e dini që në kurë si kumë gucë, bile, bile, edhe gjithmonë ju përshëndeti, edhe marë shumë mesazha, komente, komplimente, sidomos prej gërbetit. O, gërbet, gërbet, i zi. Vazhdo. Qerajt, përzijet pja ti, se në kështë të thonë nonën. Jo, po... Plus, masa sajna. Nuk gëzën kërkur shuëm një shajt. Sflasim na për bëgjet kësëve se për korek për gosht. Mëst harrojnë që ju gjdo muj i qëni dikujnë anaj kësherinit, anaj motrës, anaj qikës tezës, pare, e para luftës e mas luftës që a kini bojë ju, kreti dim. Juve së gëzën kërkur shumë nguz, asë mjë thonë ajsen. Edhe, aj gërbeqari, regjia ju lutëm nga ekroni i Robi Blokët kërë dënë vetë. Unë jëmë gërnaq, po me zemër jëmë këtu. U orë ljo, shka 3.000 km. Qërja registrimin, a, va, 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 va. Kur te vetë që të pikojti me ku e që kënë Gjermëni, a, va, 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 po largë të lidi s'kja. Një dhe gjosht, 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 këj ku ka dreq. O dhe i lidhë të matat jashtit. Ne, se me gërbet për kryna, ku je kone dhe njerë ka zëmë? Kesh, atë ashtë të dhja me thonë Zelon 3, në Zelon 3 kesh. Zelon 3, oke, Zelon 3. Vjetër i bjenë. U da? Shë plak, Zelon 3, shë bo më zvetë. Shë plak krejtë. Kandeo, palim derit vish, i kogjaj o këna zbukuru edhe me këtë dekorin. Jo atë vlonë e Valdrin Saitit. Ata... që e kanë dekoru edhe e kanë zbukuru sonte, përshkak që skenën, skenën, është kandeo. Por një qëtyme sonte, ja kemi dhonë edhe me fines. Me fines. Që e nga kanë zbukuru sonte për natën e 4 vitit 3. Pra, këtë studje e ka regullu kandeo. Falim derit shumë.
Sinikoni këtu. Bendi, veç une, edhe kamermonat, jë morë se une jem si Zvistran. Si sa o të atezice, da ki po? Qysh nalën ka njerës. Pa, qif, vremë. Edhe orë, kjo, luë që kanë farë mirë, kanë pa ti ka qajtu bu këtu. Thash, për sonte kena mësafir special. Sonte o shëhret, me pos shëhret e Belulin. Me vajzë dë vetën. Labinët Tahirin. E meritojnë i duar të kitë jo si përmove. Bret piti, për shonë sa s'ko e morë të përse stafiri, bre, për stafiri. Aja është i pita, ashtu kështu, aja, bret qatë të majsë. Për s'denas me orë. Për s'denas. Edhe, jo morë këtu, edhe më ndi, kërë më ka lajmru prej recepcionit, tha për t'lyp i lazi. Cili i lazë qaj që ta rosë, kërë më ka bojë në recepcion. Kash nuk kësht. Ja, sashtë. Sashtë, aj. Sashtë. Ti kanë mësu krejtë fore, të rëmë. Po jo, pa ajtë të mënu mu bo për recepcionit kishë me fore, i lasë, cili lasë, qaj që ta rasë, nuk shkona, di më cilin, me cilin e mënë, thot ajo. Me cilin. Se di jasë, së të shumë din menë. Ajo është Musa. Ju ajo është të atrus. Po, që atë dhe. E dhe, tha, qështu qështu be ko ka konë jashtë tre mujës të ka po ka punu për ty. I lozi që ka shërby këtu në epizodin e parë. A ju kujtohet, i lozi? A të kujtohet, në të parë, shikur binte, në Malishev. Po, pse veç Prishtin, Prishtin, në Malishev. Edhe erdhjo, që ka këtu në ka zi që ka qenë zelon, tre, bla, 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 kena bodo Mabeti, kena bodo Vica, kështu që sonte e kum pranu si mësafer edhe gjatë programit ton festiv, se është mësafer, jemi prej Zelandës vjetër. Faleminderit. I thash, birma një qajt rusit, që thap se be bir me qajt rusit, dhe me festu vitin e ri, thash një qajt rusit, edhe një redrejn, po që të nalit, pej 20 dhëtorit, dej me 12 janorës po flajshin. Qfar e thekti qajt rusit me redrejn? Kombinem. Energi, po, s'lajnë, dej 12 janorë. Kështu që redrejni është pia energi, kje që na jep energi për me kryu këtë late night show që përshikohet ka që shumë nga të gjithë. Falim derit kushdo që ka shkru që to, edhe ishollat që kjo fjalin vesh të zëtit. Edhe të unim të. Krejnë dregu pone, ku e kom pijen? Mas të atrit, që aty me një herë si të hesh. I laz, a jo i lozi këtu. Kështë mu shko zemë, me janë i redrejnë. Unë gjithë i shërbej juve, që andodhi me mu tash. Kërkërës po më rengate. Qa është kjo në... U gëzafsh? E, de. Pije energetike. Së kam lënë vend, o pa për mend, pasta pasta si kam lënë vend, pasta pasta si kam lënë vend, o në tren, o për prezren, o së kam lënë vend, o pa për mend, pasta pasta si kam lënë vend, pasta pasta si kam lënë vend, o në tren, o për prit. Së një qasë për regjistru në atë dirigendat, ja, o... Pasta, pasta, me pastat më të mira, po vjenë së shpeti edhe në Prizren, Ereni Goti. Ku janë? Ju të pejeset Prishtinës. Ku janë? Pasta, pasta. O. A s'ke hongër, a? Jo. Normal, unë, zakonisht pasta. O, dora ime, dora ime, që ki qef të shpesh më në zhe këtu. Hajde. Edhe me s'jel. Pejman nga Hajdi, jënë dhurata për mësafirë, të zgëdzënim i prejkë, Romi, që ka shmi dollë, zgëzën mi prej. Do me sa i qamit. Une, pa hum bërko fare, e prezentojmë mësafirin ton të par për sonte, e aj është, please welcome Labinët Tahiri Lobi! Lobi, a kina i fjerë mërë për orkestën? Më falë, se më ata kështë të folë, më shpërë. Se me ata kam punë. Me ata kam punë. Po, me ta moje mirë, se ata kanë me të përcilë. Unë e manit përcilët e shpia. Dejmë perizaj me drita, vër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 
U këthimu në Labi për Suedis një koncert, kërin Labi, temin e lashën Ferizaj, loj Labi të e murë, tha unë të e qaj e lojë regulloj, këtë e bëj gati dhe ty ku ju kërktheni për Suedis, në shkup, për shkupit Labi ty të bjën Ferizaj e merë kërin tonë. Edhe në me Labin, me Mercedes, po shkojmë, kur po këthejem, qështu ku fini në shkup. Të mek në aeroport shkupit, për shkupit derin Ferizaj, ku fini që urzu. E vërtetë. A një vlojët, a dhe vlojën e ke morë këtu, a? Masi po vimet shpis miro puno. Gjash dhe të ero hymja. Ajë që kena lekna. Kur vesin sa është hymja, që që ka që. Jo, jo, qëtu me pare. Edhe, Labi, ta kur se këmë bo, tha njetë, ta po pebëj. I dekt fluturimin mëngjez prej Danimarkës, se s'ka fliturime pi Malmës, Malmë, Danimarkë, Kopenhagë, Kopenhagë, Shkup, të këput, tha shlap, qka, po menon me bo? A, me shvizu, tha, pak tha se, mësaro, tha qem një farë deputeti. Ta shpo qa po pretë mëre, lak dritën nalë, ui, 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 të nëzote e rejë një kufitorat. Tha, kur se këm bo? Tha, po koke lodhë, tha shina lodhë të dytë, lodhë, shvizu e rostin se... Do se anë e ka njerë, du shmi shudzu se për qka je. Më zdojnë një piteme. Vazhdo. Vazhdo e musafirin tonë. Nuk e dija njive një muabet se ti lab ke bu shumë për Venali edhe për Grbeqar edhe i ke knoq Grbeqart me muzik. Këtat këtuit bashk me Grbeqar i ke knoq me ndihma me sene. Kështu që e njive një muabet që e po të anë është pak tem. Falidhe njës të gabojnë, ofendojnë. E pa ta një temë që u arsvetu në gjë e se Labi nuk mundet me qesh Grbeqar gjë që së ndodha me mbozëm pëse i kam familjarët atje, se gjë e se shka një merë ka 2-3 mjerë atje, nuk mundet me përqesh. Nuk lidhët Labi për atë teme, nuk ma me përqesh Grbeqar. Edhe nëse i ka marë 2-3 mjerë atje, i kom prunë Kosovë. Edhe i ki knu, si o ke marë për gjepet, po ke knu, po. Po edhe pëse i kam prunë Kosovë, i nga mënu minë e runa Grbeqartë, po kanë harru dhe, tani mënu në kishe më bo pak aktual në për media. Vështë të thujmë diçka, hajtë vështë të qesim një titull, të shesim lojmin, apë këpëtën, po është shumë keqë. E ti në ndëgjove filimin, që shë hapa s'ko epizod që tu, që nuk i kumë lavdu. Edhe pa hinë në këndim, jëmë ku një letë me diaspor, se prej vitit 96, me një, turne, ka 2-3 mujtë e marë mena tërë kërë përnëshim, pej 14 vjeqarë këmë qenë, ku marë pare për qatyrë me njerëzve. Edhe nuk ja u haroj kur, plus që a bujnë, këtë djetë, atin kështu që ka qenë i farë, që a ndodhe, ajtë djali, a ka ka bua, s'ka ka bu, a lojme, atë fëtja të njëtë. E din, po, se cili për veti. O do të me kanë këllumë që i mojnë edhe atje familinë dhe këto, që a më rëndësi. Ti fundin që e ki edhe që ndihmon ba mirësi e krejt ato, je i lidhën edhe me Grbeqar. Edhe këtu, 80% diaspora kontribuën. 80% diaspora. Nuk mujna me maru asë një shpi këtu vetëna. Ata kontribuën. Asë një rast leukimisë nuk mujna me shëru. Pak qenë? No. Këtë ditë, transakcionën bon, këtë për diasporës. Ju që përna shikoni diaspor, ne më në t'lobit, zemën një hongësha. Se më në 12 epizoda, ja ku më hongër zemën, po t'ut në bjau hargjiti krejt. Ha sabria, ha une, po t'ut në përshkën kejt zemëra. I ndëruar, Lab, deshta me t'pit qysh, po ndërlina me temën, qysh e te i kalon t'i këto, thash e theme edhe atë pengojnë? Në fakt, kur s'mirë është me to, nuk t'pengojnë. Si t'mirë është me to, dje që vetë psiqikat t'leon më morë me to dhe delë prej rjedhav tjetës. Po në kuptan që ti nuk merësh, ose nuk i ledzon, ose nuk të interesan. Jam i marun edhe i lindu për punë të maja, nuk jam për punë të vogla. Thashtë dhe me t'jam punë të vogla. Edhe ju shkojnë besë, ju shkojnë grabe, femave, neve burës në shkojnë. Qashtë, nuk banë mu marë me to heqë. Hanë do ka qënë e a fjole, mos u banë si gratë. Po mos u banë si gratë. Janë të shrejtë, gratë, vojzët, po... E mos të fulim para gratë, si që kjo... A jo, kjo një me ilozi është moshku. është për se... Ilozi... Ti shtash kërë të thonë një shpina, jo për... Po është besë. Mos të anë dhonë për neve. Ka punu për neve, edhe mandi ka ikë zelon, dreqipi, thot ashtë zelon, da vjetë ose ishtë plok.
S'është re. Ja, s'është më re. Është zotë i tjetër njëre. Unë mirë jam. Shëqër, shëqër. Mirë, shëndeti mirë. Mirë, fërë. Qaj e më rëndësi. Më rëndësi, më rëndësi. Po, apështu dhjo atje pe Atina? Vëllë, këna. Bum, prashtë, shurë s'ka. Se në thamë, më rëndësi. Alo, jam këmë. Se s'ka virus. A thonë. Alo, më në ndalë. Ja, se s'ka pasë. Gjore, s'kom për të bu një pytje që të thejmë të ashtë kret, këtë dalim për temës të gërbetit. A tu ka rritë nevoja seksuale gjatë pandemisë? Apo dërnë me thru me pitë, diçka së është në nëzajtë pytje. Në të gjirua? Në të gjirua? Jo, ma vonë të gjirua, në aves për të bimë me pitë. Një kamera, po kështë të gjirua. Këna pytje me spetë. Jo, në pëllu, sot. Jo, ti si kitë këshia. Ku ke mikrofoni vlasë? Donë... Kallë zëjtë që ishë në zëjtë. U grëtë. Qëllam, ta fla ditë më pak me të drejtë. Përgjigje e matë mirë, asën s'kisha ditë me onë që bëllim i gjendë shumë kështu, po jo dhe mu së mërzit në adhone foli. Qërë vla. Që sa mirë o përgjigje, birë ma mikrofonin të kallë zëjtë, so mu ka rritë nevoja. Unë e me mikrofon e kallë zëjtë. Ma ne ki me knu, së s'këna me t'lonë pak knu, hishë më së përgjigje. Një vjetë këtë gati kanë rënë depresion të frigu për Covidit. Po. Kështë që kreve në ashtë e jukarodës. S'kena në jetë dhe bat johë, pishë. Pak për një nënë se këtë. Në fakt, mu nga morë molli për me knu, se që një vjetë s'kena knu edhe në para publikut. E di. E nuk e di që është kër dolmi prapë, nëse dolmi në e këtë një që ka që ndyjojë. Po lojë qore s'ko, në mars, hajde, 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 ka gushti. Mas largu në vjetorë, viti tjetër. Dikur po. A ma mirë me ditë me knu, a me konë politikani mirë? Politikani mirë së mëshë me konë korë. Këtë jetë është politikë. Me knu është mirë me ditë me knu. Valojnë mirë është. është mirë me ditë me knu, po e lajtës dhe me knu mërë në mësuën. Po, a politikani... Për politikani nuk kisha me pas qef më bo kur politikani mirë, se nëse bora politikani mirë, e ma shtrej poplin. E kështu kur t'jam i sincert, modest, e ti popullata që ka bosim, politikë si jashtë politikës. A politikani? Po presë që me po në erë njerëzit mirë, për e me, në qështë kam po njëtën për tisë. Politikoni e këtë e kam njëtë popullin të vjellë. Kështë politikano, këtë ka përden, dhe në politikë, se së mund është me vjellë pak unë politikan. Po, faktikisht të nuk besoj që mund është me kun politikan pa ditë pak me vjellë, ose dë dalavere cilët. Muat e thalabi, po. Shtu që shumë miru përgjithë. Këmë ndimë është i shumë njerëzve, po mërësh me shërbi njerëzve dhe pa vjellë. Ski nevoj. Bile-bile unë s'kam nevoj farë, se unë jam pasur nuk i këti poplë dhe zotit. Kështu që në forma tila dhëtë me këthy të qyshë, për mes politikës, për me bëha dhe ma shumë. Si la bëllë, këmë bëha dhe me popullatë, me ata që e përkrojnë fondacionin të emlëm Qka kiti me ja për parlamentin, për populatën? Unë kam një andër të vajzë... Eriona, respekt familin të një, sidomos gjyshin të, është gjyshin të i parë, më sarëm me transmitu këto, a e një live, po, në regullë. Unë kam andër me realizu spitalin leukemis në Kosovë. Mos me shku milionat në për Turkija, Italija, Franca, Gjermania. Këtë. Edhe mu shëru, edhe porët me neqëtë. Shpresoj që kome të kryfionë dhe në pështën gjëfnive. Ke bo shumë edhe besë që dhe qëta e kemi arritë, se ta kanë besim të ti. Kanë besim dhe dhe bëhat mirë. Të janë njësë prej neve. Po. Edhe për Zelandës plokër. Po, valojnë Zelandë e plokër. Pra pëllimin, pa përgrojnë diasporës, ku që shumë bëjnë? Kur bëjnë heqë? Arroja. Të si njëri i manqurë dhe intelektuale, a lexon libra dhe cili është filozofi e të preferuar? Në faktik, Dallashicë nuk jam fort intelektual, unë jam popullor kështë. Me sa kom di, unë, dhe me sa di, që kërë është. Respekt, falemderë shumë që më bëmë këtë ndeshëmëri, po mëraj nuk kam vakt me lexu shumë, dhe s'kom pas kur me lexu shumë, për ashtu e se ta që më bëmë për punë moja, i mërë me punë moja. Ata që lexojnë shumë e kam për vete, po mirë është me po, edhe kush lexon shumë, edhe intelektual kush është, çka ka bo për njerëzit, edhe çka bën për njerëzit. Mendoj që shkolla vyjmë për veti s'pare, po dhëtë edhe me dhonë për njerëzit. Por e menaj që lexojnë atamën sa kam kapacitet dhe sa kam pas. Kanktort. Po kur të lexoj, vëtë. Lexo kong, mësej përmenç, e me dhe me lexu libra, po hargjitët njeri. Naj, sigurisht i në të hargju, se kena pëm 500 kong i di përmenç. Qa është, përmenç, mi ditë. Vete një filozofa e din një liber përmenç. Se pëm bërë një të pyti pa libre. Qasi, jo, jo, po qasi filozofa i shkon mirë në një prushtën në emision, po edhe një tri lompa. Që katë, e, na vishë më nëzje durta, e si të të unë e mendoj, zlap! Po shi që ti djali mirë, zlap! Shanë nëmë. E mësë dolin për i te. E mësë dolin për i te. A ko virus, a s'ko virus, lap.
Virus ko. Si shko ata, se në desh tash të mos uru. Jo, çore, s'kam pa fir virusin ato të litës pas, më thonë, "O ti, virus ko, po më nai frunzi ka qenë, lë virusi është." Po. Po, lia ujit frunzi këto e ketë. Alo, mirën, vaksinë. A ka COVID? COVID ekziston për shkak se kanë çit COVID-in, domthonë me vronjë. Ai është. Edhe her do ku, nëse jam gjallë mirë, e shoh ditë, por nëse s'jam kanë me po brezat e arshëm që kjo ka qenë politikën. Nëse ne më varëm vetëm për Bill Gates, që ka dhe taj, pëse së më përshoj. O, jo një shpak. Që shoj unë e ka zonë klishë. Shoj unë e Bill Gates. Jo bre, jo, jo. O bre, ku është? Ma, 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 në zëllon, zëllon. Dë gjoni me vëmendje. Jo, jo, si la me shohë, babu, këse po marë, sa t'jam unë jo, që të... U kry. Po, paja! Jo, jo, ga! O, për pa! Shiko, e, kur dhjë, këmë arë kua që kanë me kuptu këta, e din, pa, besa që nuk dojnë me besuën, a vëdim. Lapë, që në ajna pak panikëqarë, popullë panikëqarë, ma. Po ta bojë në një pykja, a ke pas Covidin, a se ke pas? Jo, bre, burë, se kom pas. Po dhe me pas, pas, kur s'kisha kalzu? Sikur di kur s'mon me kalzu që i ka sidë në vla, e mon për vetë. Vire se shumë vajnë. Kishe ko em një të zëzoh, kishe që i ka sidën. Hevzi. E gjaj vi, e lejzi, hevzi. Qëre. O, qështu kur për kalzaj t'i qka ma një për areja të tjetërën. E shumë e po t'a një furet mirë. Mosu këtë bre, Rami. Qa e vetë t'i qka me? Harova, veç kështu e vetë t'i qka tjetër. Për vo, a ko virus, ja dhe t'i shnash. Hajde, hajtë falni. A, për Bill Gates-in. O, dhe? Për, që se mikrofoni, Bill Gates, me më dëgju mu, ta shpeboj pak që Bill Gates-i është i Shqipëris, me më dëgju mu deri 2022-ën, Regulonit. Në fund 2018-ës, jeta e natës, klubet dhe restoranet, mi mshelë. Të marovë të zote. Ani mi ka një 300 dolar bërë gjithash, a te thiri, a mës të thiri. Ja, petë ma mirë, koka kjo kriminisë aktual, zëtri Huti. Huti. Se po thëtë kjo gjithë muj, po thëtë 3-4 muj edhe kryet, e ki po. Po, të vishë, 3-4 muj, 3-4 muj, po, po. Ma mirë, kjo përna e pëshpejë, sa ko gjithë maja. O, qysh kësha po sef me qitë një këta pipunët që të Hutin, e me bo klarinetist. Edhe ma një që atërë kërë qesin këta pipunës, mi thonë, ti si e mo, po si e ti mo, krye minister, klarinetist e episodit. Po më do këtë për shëtë të thonë, e kur janë njësim bre se atin, në karo puna. 3-4 mujë të jabotin. Qëre rëvërë se valojnë edhe ty edhe Bill Gatesit. Ja, o zemrën se ka herë për dini. A të vazhdoj? Vazhdo. A je njëri... A jo, ja, së shte vështë. Ja, më së bajko. A je njëri sportiv, a ushtron fitness, a ushtron dhe një sport? Dhe dhe Patrisin të regëmë. Jo, Patrisin... E ka blesh në ashtë një aplikacion në iPhone. Dhe kush ushtron këtë dit? Jam, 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 është për vete. Për vete? Për vete, pa. A dhe se për mu së më në shmekon, së qërë... Qërë, këmarët e bon një farpytje punë në nëzetet. Edhe kjo, këtë lidhën ka pak. Këtë. Në përdo, përshka që jam të ushtru, për i bjenë që në regullë në më atë punë. A e këllonin që fitnesin gjatë pandemis? Jo, korë se jam aktiv. Për i ditës pandemis, na kontribuim bashkaresht në atë komunë, jashta Kosovës, ku janë tre shqiptare, në përdo, në kjo një farë sporti që dushme muhena në ikne dhe... E ku për marrë një motivin, ju dhëtë kisha me ditë dhe one që të marrë një motivin, që ja njësi ma shpejtë dhe sona. E fëllëvitim një një tjetëri në Instagram, edhe po të ka zëj... Një një natë. A dynë, në karonë disa gjirimet, vitit rime që jenë bashk, edhe e dinë që zgjasin këto gjirimet e vitit rime, dhe e në 4-5 më në gjezë, vëqë kërëshisha në 8-20 story të bo, komunë, prizrenit, kalopi, dika ka shkon me dokretarët komunës, jep dhërota, jep mdipa, tri urë gjumë, vlo, a si ka bua, i ka bua, a si ka bua, këpëton, kështu që kjo fitness. Bash. I nevoj me shku në palestër, hetë se ma një dushmë morë me fitness. Edhe kjo do me thonë halal të qoftë. Qëta shtatë qiknisa, në qysh? Tu e kështu një një tetër në familje, kështë që fa që kjo ala ile. Po, po, e ka kalu, Covid-in kjo, Roberti. Roberti, po, veta e ka kalu, ka ti me telefon nga fja telefonin. Lobit i ke qitë pije. One nuk e kësha te pru ma shumë me pytje, se na sonte jem... Kjo është organizim festiv, nota e 4 të vitit 3. Po, i kom edhe 3 pytje. Ku jem e 22-tin, Allah ime? A shqisori, kom e ku në dupleks. A di se la noti vjene e 23-ta. One kësha pos qef, me ftu,
Mësafire, që të bëtu kalablak, edhe kena me knu, edhe kena më knu. A e ki shoqe, ta di? Kret, kolekt, i kam shoqe, se pej i epizode sport, pëtëm një shok të amin, për që me bo keti një. Edhe vjen shumë mirë që kret, po pranojnë me ordë, edhe po knoqem në Robi Plokët. Këta? Vetë. Pra, me duar të rokitje, dhe me kom plashkitje, eftojmë në skin. Please, welcome Engji! Mirë se vjen, Engji. O, mirë se vjen, ta falim dhe. Mirë se vjen, o, vlo, që është bëni kombi që ka shtu, haf, gëp. Më të sjemi po. Më të sjemi po. Engji, jam ujte. Po, po, ka dole, jo, që shjemi. Që shtë qëkoloda i kem ka 5 erës, se që shtë këna po nuk, po, të pandemi. Po, qyru me shqit, që telefon e dho lirë dhe avdi që shmë në mbrek. Mirë se jërë dhe, falim derit që ke pranu me ordë. Festat e vitirije, gjirimet, normal që jeni lodhë. Falim deri ty, Robert, normal që për mua shumë kënaqësi me konë këtu në emision të te, se dhe jam dërë djekësët të tu atë regullë të atë emisionit. E di, më ke shkrujt edhe në Instagram, edhe mi ke... Të kom përgëzu për emisionit, se më ka pëlqy shumë, si natyrë, edhe ti e këtu që ilë si do me thoni i krejt asaj atmosferës, normal edhe Eriona... Po ta mon zhogun që thojnë ana, e ke po si vetja. Po, po, më shto që e ka një më përgjo, edhe ka syt. Shto që e për mu knaqësi shumë e madhe. U knaqëm dhe ishtë tash me Lobin, atmosfera ka njësë me kënu, që reki, a ki një konë që shtu të shka, po, se atmosfera ke shumë e mirë, se Lobi, pra po këthejmë të Lobi, nuk shkonë fort në për intervista, edhe sare e kanë thirë, jë politik, jë asean i kënej, sontem ka befasu, bile që të brellë du mja folë. Po në të mërë me vjetë i kjetë atje. Edhe pëse u kry viti ri. O balona, ma lumë tërë. O balona këka. Balona. Nuk e pranoj. Kështë i ka fri banonet. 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 Gizën për din Giza është shoki jami, po i lazë e thiri unë e këto. Edhe ta njëtë në komë mbeti lazë këj për mu. Pej Zelandës tre orë më safir. Mirë se vj Shumë e vërtejtë, se nga presin edhe ta mirë. Qashtë është? Kështu që Eriona e ka një pytje për ty, lutë nga të lehtë. Nisë të 7 gramë. One e si shkruj, veç prapët të falem e ndiru që kjo orë, një të nëjë zbukuru studion, definitivisht. Pytja ime për ty e para është, a të pëlqen jeta e natës, e do shru e njëllush? Paj, menoj që me jetu në Prishtinë është një farë përparësia shumë e modhe, për me njoftë jetën e natës që ofërën Prishtina. Kajtojnë. Edhe thash për më smaltë. Asë më gosë një vërtë në kërëshit e dyrë. Jo, dhe Prishtinë normal njëtë për jetën e natës, po... Jo, si Prishtina, së është Prishtina o ma e modha një. Mor një është. U kërri për anë ti, të debilet që frizojnë. Jo, për ashtu një... Jo, se mi ka dhonë 50 euro thavër, njëve duhe frizojnë, njëve tibe. Na falë. Edhe investimi madhe dhe kafiqa edhe frizojë është top, top, top. Pa normal mas Prishtinës. Jo, kështu së është qytet ma i madhe, po djetë, se si jem të ushtrujnë, a këtu kësh anë një që kjo. Qka bre? Po të jem ali shjeves nuk je, që apo vullë? Unës më vullë i zanë. Jeta e natës? Jeta e natës në Prishtinë po më pëlqenë, edhe pëse nuk jam ndër ata njerës që nështë ta e frekuentojnë edhe shumë. Sa këm pas mundësi nështë ta, po me atë sa këm dollë, jem knaqë shumë, se ndër klabat edhe kafishat, kështu të me themi më burja që nështë ta në Balkan që të matë mirë tjerëna, për atmosferë që e bojmë. Definitivisht. Do me thonë edhe ty të ka marë mali për muzika, a tjetër, normal. Normal, normal. Vazhdo, Robert. Masi fëllëm për jetë natës. Ju që e këna bu planë. Ditën, qëfar djemë të pëlqenë ditën? Po, kështu shia, adin qëfar djali, kështu adin që të tojnë një moshkulli i andrave. Po, ju kështu që eshe andër. Sa, a ki gjithë në ikon mja? A ki gjithë në ikon me njëftua? Kështu e këm gjithë? Në atë feju mje që të pjovre. Kështu beqore? Po, ka u zonë. Injër beqore. Thuj, shikim partë, qaj që ndohë në regullë, atë. E ke qove. Edhe? Petë s'kone me më përgjishë. Petë s'kone me përgjishë, se që përgjishë në unë. Sim ka po. Sim ka po, më ka thonë, ljargë më vesive. Edhe më sëmë gëtë. E në gjenë e kena. Kolege, edhe shumë vojzë e mirë, shumë pozitive. Po, është pjesë e shota, më këpëton këto pytje e në që për shemëll, për të ndrejtë, që farë djemë të pëlqenjë, se rështë? Këna ka zërë. Jo, paj, së përdi që a me thonë, Robert, nuk është që kam asë, se unë menoj që
kur vjen është tani moshkulli ideal, të rrezon këtë teoritë që në shtatë i menon që do të më pas, sa do të më pas. Ja, është këtë ti. Edhe ke për to këtë çat ka dalë ti aj halo. Jo, po e ku fjalën mundet ajo ndodha, po kupton se kom një sene. Këtë dhjet që virusi sen s'ka bon Kosovë, se me që flasim për dashnije, për ti për shfar, djali, shfar vajze, mirë kena pun. E, veç pak se telefoni. E laz? O, i laz i këto këka. Kush? Jo, pasha shpirtin e nonës. Po, pasha nonë, nonë e pasna. One, aj se e këthej, mani. Jo, pasna morë digitronin e klimës, shpis. Aj. Aj, që telefoni. Shkosh. Falë, falë që të dërprejtëm. A din me gatu, a jo? A nuk të kalon nona se ajo gjithë të kamaru bëkë? Ju një kalablak motra. Najna kalablak motra. Ti, ma e vogla. Prej motrave jëmë, ma e vogla jëmë po. Edhe po di me gatu, se kete kam përshtypje në Robert që une në shtas nuk di me gatu, as nuk di me bu punë shpis. Po me mpar në e kush në shpet, do me thonë kur nuk nolla dhe gatuja dhe edhe fshi, jëmë shumë shpianike dhe shumë më pëlqenë. Me vështë sekund, vështë sekund, vështë sekund. Të thiri, lullin, sosë më kënë. Ka është që këj para gjukime që ti po thu përshamu krejt me ndojnë dështë në që në nuk di me gatu. Pse me ndojnë që është që këj para gjukime? Maspari, menoj që si të shojnë televizor, menoj që ti veç atë punë e bënë, që ki mu vesh, ki me dollë, ki me knu, se qëfar dë punë që ki me bo, dhe e harron për një moment që në shpeje njeri thjesht si krejt njerës tjerë. Kështu që edhe në bëj pjesë të ata njerës që në shpeje në veç pjesë e familjes, edhe kur je pjesë e familjes, dush me kontribu në shpeje, dush me kontribu në qatë punë të shpisë, në kuzhinë, qatë do që ka nevoj. Të kuptaj plëtsështë, dhe për më një të kësa në menunë që zdi me gatu, ose pici gorës, jam shumë e dalë, dhe është të këndër ta, po që me buqe. Jam para gjykime që ndodhin shpesh. Të zelondës, po që... E dhe që këndi këta të zelondës, ta po që... Jo në gjuhë, jem zuhë t'i gjuhë kangura dhe ti. Bravo, shumë e fort ke që kjo, po këta gjelën gjitë. Së dhe të me pritë. Venë e pore pa në zonë, me mbrojt Goldman, pëse u konë veç kjo t'u garu. Ska po s'tirë këta e në zonë. Shma pja qa s'pijan, se që u bërë. Po vjen ma shpash. Se përse të e pota, unë. Ndiret. Ja gjizën mësë të shrej. Ingi. Po, Robert. Edhe një pytje nga ti, edhe nga one, edhe... Si në ambasatën këni qitë, dhe peqë ju mund. So, dhe të qëndërani në Zelon të re, kishë në ambasatën Zelon të s'ka orë kjo. A e din tabelin shumëzimit? Kuku. A, so në së di, Robert. Do i din është ta. Halo, që tu i kom një katërgishtat... Matematikës. Në pësusës, po, asimtarës matematikës, klasë gjashtë. Po, në... Tha 5, plus 5, tha sa bojnë në dur në gjepë, a thash 11, ojmë zuse. I ke logarit kësë. O, tha të zeri bre pisë. I ke logarit kësë. 5, herë 6. Robert, matematikim konë shumë e dopë, veç 30 bojnë që të më. E, po, dhe po, ja, dhe po, se. E, dhe në e thesha, bëne 12, herë 26, e, 5, herë 6, po. Të të isha livë. Bravo, 30. Edhe një pyetje të litë, a e dinë, mami që ti e sonë të këtu, a i ke vetë shpisë që ke orënë? Po i kom vetë, edhe mami fa shkolli reshtë, dhe aso i përqenë shumë emisioni, kështu që... Ta ka dhonë në lejën, a? Angelus, a ju ka ndodhë me ju thirë si motrat Kardashian të Kosovës, ose a ndini vetën si motrat matë forta? Tri motra, po. Nuk më ka ndodhë me më thonë personalisht, po ka ndodhë me po në shtarë në për shkrimet, në për portalit, po. Me që një farë krasime, po... Nuk kam faj. Nuk e kom por në si furme, nështë ta najherë, po nështë ta qika ka lablak edhe na, ju mbo dhe mesat si motra krejt po bohëm, se lëmë dy qysh pëndohë kësi me ta këtysh. Pa me rak. Pa me rak. Se son të është natë festive, kena me nejtë gjatë, kena me knu, edhe kena mu knosh, pësa për ato që ka thojnë se kome, gjithë kush ka mundësi me hap një Instagram e një Facebook, edhe ka drejtë gjithë shka me shkujt aty, edhe mu, Patrisin e Polin, vlezrit më zive, që asë në theshe. Po që ko lidhje, edhe ata e më vlazni plët, edhe na e më vlazni plët. Pro, nuk kena dosht me qitë probleme ty të shpia, jo vënove e së vënove, ta kemi pru momin këto, please welcome, Shyrete Begluli! A dhe se u lëdhëm një pak. A për shkëm për shpia, oke, a jo. Lobi, që të fëtëli, Rizaja kumple pasha shpirtin e nonë se kësë prodhusin, anë? Që të fëtëli që i prodhujnë prezrenë e ngilane, aj zotinarë. Aj malë. Aj zotinarë, të të shyret a mujte. Që Robert ka dole.
A, po, tha, e kom pyt mamin edhe ka thonë, liresht, shka, se pi pëlqen emisioni dhe mami, tha, nge, thash, po, ty, bënd t'lo vetë. E di që pi bjene edhe në koncerte bashkë, edhe në gjirime bashkë, po, edhe këtu son të emisioni në robi plakët këtë vetë, na keni në ru, na keni në mu, na keni knoqë. Mirëse erdhe, faleminderit për që pranove. Po, pa tjetër, na jemi edhe shokë dhe kolegë dhe kretë dhe janë do gjana që të shtynë pak ma letë me shku dikun. Kom të gjuhë që nuk ke qeni shumë në përgjirime si vitet e kalume, nështë a ka ndiku që kjo situatë, pak që kjo atmosferë që nuk është? Po, është edhe jo pak, po mdo këtë që jemi konë shumë prezent me konë këtëria, ta është to gëzuar që jemi konë shumë. Ma mërë menja që po mdo këtë që balë jemi konë, që ato që ka jemi konë jo shumë, po me dojë që mi aftojnë. Veç, unë e menoj që një gjirim i vitit tri, mas me konë të ta shiret, aty dhe qysh nuk ka shiret. A thë u. Ma mërë e fjallin pe i goje. Sonë të që të lompë, së du me përdojë shumë, se të ta shiret në e këtë shpesh e nëzej me këtë jali. Hajde. Nderuar, mirë se ke ardhë. Mirë se ju gjej. Sonë të jemi Safire Jona. Falem. Edhe të përgëzoj për Lukën, për muzikën, për vajzën që e ki me vete, edhe kësha pas që, edhe për Ilazën. Kësha pas që, me të pytë. Edhe Labin e kom mas vete, ti a jenë anë tam, a jemi mua me Arushën. Pësej? Mua Arushë për më thonjë që shto. I dërbëdove. Dhe shanit burë. Mas pari si pëndirë që ke ardhë këto, edhe sidomos me vajzën mas vete. Po, me e në gjithë, na jemi bashkë, shumicën e kohës, thuja se. Po mirë, mirë po nimi se me Robertin, po mdo këtë që jemi në aeroportu për i dikun me shkohë. Po, në karosh. Po, harroj që jemi në emision, kështu që mirë, mirë po në pëlqen emision e ju i po e për cjellim, se po në relaxon pak në këtë kohë të zymët, mu i me thonë, do është ta që sa. Shumë, shumë zgjati dhe shumë është e vërtet, së është more me thonë, një me është keqë, pëgjoj mundësinë edhe me keshka pake, me kalu pohën. Gjitha shire të konë aktive edhe në Instagram gjatë karantines në të nëvekt kër jëmë konën e. Me me s'kallë zotë. Shaja në të konë shumë interesant, së u fëtë shinë krejtë, edhe në vike mirë më doke që ketjen me muqë atë. Më sëmë të i që ka i live. Unë e në live, i kumë posë 17.000 vetë, vëqërit ke numri, unë e më nëshatë që është pak ajo. 17.300 kumë posë rekordin e ajo shumë. Shumë pak. Po, ti se ke po. Ku ta shëmë po, më bo një urë, po zgaropi shma. Kuri përshëndes që a një ka një, përshamu, Ljobi, përshëndes të, përshëndes të, u pa ta mërzit, se dyjovë në Amerike, dhe mështinë në drejt aty, u pa ta mërzit për qikë qatë shumë, edhe për që të kamermonin që të qatë shumë, pisit, ju kanë që rrëve të po. Koro hiti ta shëret aty, tak, me të verifiku, ma ty shëret, o, ta shëret, a isha momenti ku i tregojisha vicat, jo me spec, po fafaran, ypsilon. O, në zdisha që do me folë ty. Edhe kjo po, vishë akumë, ty ta shëret, me gjithë respektin që e kemë këtë strada për ty. Delvelojme. Me gumë. Ka gjin lullë edhe shëpër. Ka gjin lullë, e shkën i futja një gjëmë, se për botë këmë bu me vica. Jo, e lashtë, o në lashtë. E vishë kë e këmë po, ty ta shëret, left. O, në në shmikazë, djallë. A, të shkujmë, pëgjirujmë, se nuk jena dhe pak qëmë. Gizë, dhurotën, a krena për s'ke dollë. Po, po. Dhurotën e... Po, kjo për zilon dhe streni, farë baba... Saj radhe, së është për mu, fatë këtë... Qësi baba dimni me tesha plaminoti s'ku më pokër këmë. Dhurunit. Vërsa, zotin, a i ndrën teshat me qikat? Qëre, edhe pytje dhe kompliment. Valap pu, po mi marrin pishon, se kam do lap. Më i cila ma keni marrë, sens jeni të mlonë, une. Ishi dyshi atreshi, sa dhe prisika. Që dyshi, a, sot shti ndërë. Jo, trat kardashe. Ajo e dyta, Gresa tha, pëse më i tha po bërtet? Thash, po qysh më i thash tini të mlonë, kur gjo, pe di që e kom një teshë, aty po du me shku me vesh, sa? Tha, ditë më kone lutën që po t'i veshëm tuat, po, që po mui me vesh, po. Po, tu atë që po... A që t'lojnë a kesh, aty nuk ka problem, po. Thash, në ashtë a mire ki, thash, po, a mire me më vetë, a një vesh një se, po, për një me atë qikat, me zveti, i ndrojnë të ishat motrat. Po, motrat. Si do mos, po, po, thash, kështë atë unë, po, du mu bo me këtë treja, të di bluzat, të senet, të pak ma. Qa
kam. Ose këto po bën me ty. Valla jo, ne me këto na shtatë. Jo, valla këto me ty. Sa e ki ma letë qëto qëtë pytje se kemë këtu në heqën program, po mëronë menë që tash me ta shtru, sa e ki ma letë që tu kanë rritë vajzat edhe njona është make-up artiste edhe sa pe ki ma të letë që tash që tu kanë rritë edhe për një gjerim me të bukë gati, mu vesh. Trin gati. Po thonë që po dukë është ma e re se para 25 jetë e ato gjinime që janë kone për RTP-ja, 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 RTP-ja. Ta lidhe që të një. Rritja, gjithë kone që është tu, kamerat kanë rajtë. Po dhe kamerat edhe, po. Jo, po dhe s'kena ditë, ba, s'mo lyja, s'mo vesh. Ba, s'kena ditë. Sot ka filtera kamera, po këtë njerë kanë shu filtera, s'kena ditë shka janë. E i kanë citë kesë njerëzë. Definitivisht, me do kesë. Sa ma kesë. Ta po du me ta lidhë, mu qësh mu do që po du me ta lidhë, Po, muhabetin që... Muhabetin është, tash, kur jemi konë kuën tonë, u konë kredi që ka tjetër stili, flokët, qysh i ke pasve që i ke kri. Qa është është? As fenire, mas... Me lekronin se ke e kjeshe, ke në mëgjë se shvëllë, hajde, të... I jemi lyna tonën, qysh kemi mujtë. Strofa, por, pak me kronë, në refren e hi pa kronë. Shuj, bretën të gjojmë. Edhe, gjirimet e vjetra, para sa vjetë, mujë me thonë, ashta 30 vjetë, po... edhe televizionet të lokale atje në Prizreni kanë qitë një gjirim temin kur jem konë, ku me ditë kërë në shnosh flokët që ka si arru shlokët e zizat, mijat, trasha, jam lyna temin, qysh kemi ditë. Edhe nona e me ka qef me mba shumë televizion, gjithë ditën një thotë, lëshone për muë, lëshone në tasha një tubë, edhe tashti kum dalu në të uknu edhe një një djali vlatë, thotë, oj, nonë, Thot, gutu, gutu, këqiraba, po kënanë për mu. Po. Thot, ku, kur ka dalë të menu që në i kongë e reja, i kombo se ka ditë, se gjithë i për cjellë kongë të mija. O, thot, se di, thot, kër u kone plakë ka dalë. Po, të shi. Ta shi shku të mërinu. Me flokë të zeza, me veshje kompare. Kamera të në kongë ndryshe, ndryshimi ndryshe. Oshtë e vërtit, ashtë pak jemi avancuë edhe na me kohën që duhet, po lakmojmë besa, pishojmë këto treja që është po veshë, që është po ndreqen, edhe të imojnë, që shumë mirë edhe lezetë me posë qikat e rritëne edhe që dinë, mamë, së të kisha thonë veshë që të atë, kur s'ki motër, edhe s'ki konë me pytë, tri qika, po, mamë, që tash është inë, dhime një të njëta, flëk të pink mi bo. E muaj që shtu të borda. Jo, së milion edhe me dasht me bo. E më s'dollim prej time, pyti janë për ty është ta ke me ndu na i harë njëtë me ndru në gjyrën e flëkve. A, përsh, o, ma ka një bre që ko me kondi qka mua beti me në sjetla. Hajde, vazhde. Me kryve. Kalaj, jo, nuk e di, ka një herë më shkon menja, po... Nuk e di kjo në gjyra bardh, ishë s'po të eke si rrichna, ishë interesant, s'po mu ishe me ndru. Edhe të shkon, bra. Nuk e di, nuk ta mush synin asë një gjyrë tjetër, edhe pse trejave ju ka hi edhe një gjyra ma e mbyllt, e mosha jam e ndoshta është ma e mire bardha se pak të qelë, unë e me ndoshta. Kujra, kujra të gjyra të ta shuhret e kom në dhurat, po të khalëzaj, pasta, pasta, po nga bjerë makaruna. Sosh bash bjondin, po e bardh, po. Ani, falemdhe. Po të një hongër? Jo, falemdhe. E na tjertë? E na tjertë? Kush ju tjertë? Na, unë e ljabin. A që ti ha vetë, hajtë se ju sa honë që prajme. Njëri po ushtrona, tha po ushtra, ja? Hajti nga mu me mu ha se svediku për trinë këshpirë, sa ko ke hup kila atje pas ke hup në zelon tre. O, edhe s'ku më hongër bëti, pasta pasta, për kalëzaj. Pasta pasta. Pasta pasta. Pasta pasta. Më bofshin mirë, farindire. Ishtë më standin, kur dhe bodojë du mletë. Apo të ngën nusja? Pret, bre, se kështu lidh me tim. U me ta lidh me shumë. E kom pytjen qash, farë ushqimit pëlqan mas shumë ti me hongër. Unë, krejtë më pëlqenë. Rumi pak ma shumë. Rumi po, është e vërtet brumë, nuk e ndroj me kur gjo brumi. Me mujt, veç brumë kisha unë. A e ke mësu të Angelushën me pregatit me hongër? Valoj, Angelusha o mësu vetë, se ka qef më mësu, se kur zdojnë që ditë e një thua hajde këqyrë. Qa ashtu se së mësot, po kur tonë, kur ki interesë. Po, Angi ka marak në kuzhinë shumë. Edhe po jemi bashkë na dy janë shpi kur s'kemi angazhime, tjertë janë krejt me punat veta, na dy janë kur jemi bashkë, edhe rrim bashkë. Kloj ka me ongërë në kush. Kjo e ka ongërë një kuzhinjer edhe e kanë, s'ka ndosht me shtimë bërgë, se kanë thonë një me të këta kësavartë edhe me shtimë bërgë, e kanë përjaqështu. A që pe ljobe, se stasë. E da shura e të ljumë lulli që t'ka aty edhe i ljumë aj që e marë në gjithu. O, i orë, falemderit. U të një ku më dhomë 50 euro, po si thashtë që ka që me lërë të bërgë. Falemderit. E që kesh të t'pyjtë
Po. Po. Se mës me mund. Po e valoj me të pos ty vjehrë, që shangu e dhëne. Po dhe se, qysh më nësh me aprish një vjehrës, një personit, si të ta shira që shërdi, që shë pëdi, qëfar nuse du të me kona, se s'ka nuse që s'kan problem me vjehrat, se është ajo, adim se lab. A gëzëm i... Po, lirësht. Pak me një pythje. Zagonisht, kër zgjohen gratë prej gjumit, dhe rrinë këgjët mërëllëshën, dhe të krynë, ja janë tja ditë qka ka shpia. A fillon me qesh për mëngjesë, sinqerisht. Alo, si qona, sa balë, shoj televizori. Alo, kur ty së të kom po një fasikurit të ndryshu. Kur, nërvozën ma të bove. Mëngjesë, këtë cofë në për gjumë në aeroporta, këtë oke. Qashtu është. Qashtu është, vazhdo. Qashtu është. Edhe Lulli është qashtu njëtë, është shumë pozitiv. Në të këpota një këtë. Ja, e pjeshin, kjo me kesh, të ato me kesh. Jo me Covid, kështu e pozitiv, se si person. Shto që i përshëndesim këtë vjehrat, këtë vjehrat i përshëndesim edhe këtë nuset, na e din që qdo non e dënë ljolin e vetë, qatë shumë edhe i do këtë që spirin goti nusja fort, a din se qatë që dënë t'i ljolin tonë, hishme qofe. Jo, falim derit. Ani hove. Shto që, normal që... A të ngonë nusja, a po, po, Robert, shumë, se... Nuk është koha si kur për para nusja më quë edhe me bo pune, me bo hizmet mu, na jemi krejt njerës se cili ka bizneset e veta, me në gjesë qomi edhe krejt me për punat veta shkojnë, na në mramje bomi bashkë krejt, do me thonë mas dreke, edhe rrim krejt sa të bime flejt, për nëryshe gjatë ditës na jemi krejt se cili në për punë vetë, qashtu dhe... Së kemi kohë, nga me shërbjë një një tjetërit... Së është si për para që jënë kohë në bashkësi dhe ata punojnë, kanë punë të veta, nusja me djallin, dhe pile unë mundon a mi unë i mundi qka. Kur po thujnë, ma një ka njerë, shumë i shkur të emisioni, pëse s'pe zgatni, me zgotë që ke emision të rjorë, po këta kësha reket e rionën, jo me të majtën, po me djathën ka njerë, po e ajgore dhe shpengusi se zotit një ma ka përshë për të kanë. Atë ndeman lule burën punë të shpes. Valla heqë zdin. Së ke mësu. Po nashta se ka mësu nona vetë, se jo, nësë mu i me mësu, po pe fillimit mësohen. Edhe generate e lullit është pak më ndryshe, nuk është se ku generata e të një janë. Që ka posë nusën e zuja, valoj. Valoj, se di, valoj, se për generat e këmë bobën, ma djetër se lulli, që është të pizza të silë. Tila ba dhe me i kry pun të shpisa. Loja më ka jërë vetë. Tjetër? Ani Milajan, kur gjo nuk është, po me punus. Vuhe me përzhjit është. A shazë, dhe nja kumë për qikës në gjamperë, që tash, kështu, që shithujnë kështu me ngunicë, po. Që po të bëjmë matë dëme, po. Shumë mirë është mjë një mu grave. Mu më pëlqenjë gjenerata e re, që ju në timoj nuseve, të veta, të fmija, të ushqimit, të gjdo gjo, pëse bashkë me së mi bo? Pëse me lonë me prit veç nuse? Se nusja është, aja du të mi bo punë, të da jo u lotë. Po të kalëzoj drejtë. O, në gruja jeme, pa e pi një kafe, edhe një 2-3 cigare, për i së qëri koksit vogla, se më pasmi slim sa si. Slim sa do t'hola. T'hola, po se garanti kishë kopin frak më nxezë, këtë gjëve me nerva qova, diqyr. Gëzëmi bo zonë. O, për kuptoj honë. Pa kamera kishë modesta. Gjoli mire se beset që i aprish se që ato 2-3 cigare dhe kafen, ajo i qelë syte dhe i vjen disponimi edhe me që ato mani, kur të jenë shpis me lyje. Po, po, laminatën me të andruhe, kemë. E të Robert? O, ne, së të isha me bu punë shpisë edhe nuk i një mësha, unë dama. Që kjo e kënë arsia, mesë, e të dashër, e ndamjes. E ke lansu një projekt, shumë frekë që tash një avë, ka ama shumë, një balad, edhe, apëshe së pëmumina, kur që ishë gërbet qartë, asë një emision nuk e në lanë kur pa i përmenë, edhe shëqyr që i kemi. Len, pa i përmenë se jemi pjesë e tyle, si do mos na. Qashtu. Unë e mendoj që krejt karriera jam, që sa jam të knu, unë jam me gurbeqar. Dashtë e zdashtë, unë jam pjesë e tyle. Definitivisht. Edhe Labi e ka diko një ashtë, edhe kjo e ka diko ashtë, edhe unë e kom jashtë, një dojo të mprit jashtë, të s'kanlon me rihi, se kanlon me në plan. Unë e gjdo epizod i përshëndes edhe i falinderoj në emën krejt popullit Kosovës, që kanë bu për neve dhe që vazhdojnë me bu dhe kanë bu para luftës, kështu që ata zbërnë me në ngutës kërkosheq, atë kongë 100% edhe me bu me bend, këto të eloshet me YouTube-a, me që YouTube-a AP heken, SP heken, e më varët me konekim arveshen. Po, produksioni normal që janë... Kështu që
A e bojmë veç me piano. Cëllën kong? Unë një kong e re. Pak, me një strofë, nështë ta kisham i përshëndit. Ok, një strofë edhe një refren shkurt, se veçim ka ro me ndëgju në YouTube edhe në radio që i pelëshojnë, tash edhe festat edhe të zëshërat kur ti dorin kongt, normal që ja pëlqenë me njëherë dhe normal që i lëshojnë me njëherë dhe në për radio. Kështu që me piano, qaqë sa ku mu i pojmë, mentor, mama zhagin, thujnë këta, pianosit me ditin, ditin, qëta për ditës. Në cepo. Shumë kongë e mirë, shumë kongë e lezeshme, pak e dhimshme, po s'kem qa me bo. Oshtë ketë e dhimshme kjo realiteti, oshtë e dhimshme kjo tema e gërbeqarve, krejtë e di, sholavi që i kem shnash, ata, na me ata, pak ma shumë ata se me na, që unë e njoni që e përzikaj po. Ma shumë ata se me na. Falim derit, të ta shërret që i ke mësafire sonte, edhe na ke knoq, po mësu që prej që tuit, pa e një, edhe qikën të knu, edhe lobin të knu. Balkin e knu, jo. Po, valla, po, falim derit. Balkin e knu, po, falim derit që ki pranu. Të rrison të tingoj. Po, kri, ma vete, ketë bashkën a mi ndigju. Lab, e di që ti papore nuk shkën në ndosë, ma mësët. Qa që ka bu lobi të mira, e meriton edhe ekstra në pagu ata që i kanë mundësit. A fulën e qyshe rion? Definitivisht, s'ka, dhe ke që t'lamë krejt. Lab, që ku është tafeta, e mund me këtë në e është tafetën. Skena për juve. Na na na, na na na, ja na na. Njeri tjetrit si besoj, kështu e zgjoj një dashuri. Njeri tjetrit si besoj, kjo është vetëm një tradhëti, që s'mundesh me thonë dashni. Kjo është vetëm një tradhëti, që s'mundesh me thonë dashni. Njëra gjallë e tjetra vdes, dalë pak me më ndu, dhe shtisot kujt me i besu, dhe zemra.
dy pjesë, njëra gjallë e tjetra vdes. Nga një pak me mendu, vështirësat kujt me i besu. Një, dy, tre, po të presë më i goste. Me 22 kore kam dhe. Me 29 shkurt, t'lira kam. E vrela. Jo, dorsë ma zdi, shola qelen, po kom e ndru banesën e thash mi bojt do mobile, vre se ka shazë. O, valojnë, e keni meritue. E di që ki thmi ma shumë se një, t'i
tirujt zoti. Amin, gjithë. Po, sonte... Engjit. Engjit, që çokolog, lulli që lullit, basa lull. O, pa sha zotin se hajde, ajtë nga bo, shiret, hajde më, se u bo vun, u bo vun, që e çokolodin lull. Nëse që kjo çokolod, vjen e qelë. Vesh, në zile ma bënë. Falemderit. Pa humbur ku, kamera numër 2, a është dyshi, po pa shanonë, shë qelova. Matematikë, ko gjejmë punë i dëpë, për që dyshin, se arre i kërsem, ma vej kemë suzet në dësh, të së pëtëshë ku gjo. Engji, do është me naknu di shka? I ka. Më bëllësira për në fond. Falemderit. Momi, me një strofe, me një refren e të regoj vetën, ti me një trikong. Thank you.
Muhabet, pyetje, përgjigje, të natë mirë atë sonë të jenë konë, mësafirët më të mirë, edhe knumë, kështu që me të pru qabot, përgjëmës. Ves, prita, mësë për thëtë që ke qikë diçka se asë një shëplohë se këndirë sotë. Me mëndë këti shokët tëmë me tesha laminonsëta, që që thashve. Kër u që me këty i lozi me hasbijen. Hasbijen se onë të e ki jam në marë përse i lazer i unë asë përshkën. Hasbijen se i dhjë. Dhe o drejtë që që thetha me tesha të laminatit. Ju përshëndesin të gjithve, i shola kë vetë me të natë mirat, pjanisin pitet të shëret, ka një përshëndetje, ka një urim për të gjithë shqiptarët, ose kënë do që kiti me përshëndetje. Unë i përshëndes gjithë shqiptarët, ku do që janë, që po në ndjekin, ju uroj vitin e ri me shëndet, suksese dhe të mira në jetë. Lobi? Unë kam qenë kogjerizoshëm në vitin 2020, se s'kina pas mundësi me kënu mi hargju strofat, kështu që kam full shumë, nuk me zxatë shumë, uri me vitin 2020. Më falë, 2020. Qëtë janë i nësh? Se 6-5 bëjnë 30, e një, me që 2020 nishin, po, ajmë. Falim dirit, Lopi. Pa të shimë uroj që me i prit gjitha ta që kam pas vështërsi këtë vitë, gjërat e mirë në vitin që pohim. Edhe ne i pashë. Normalisht edhe për kolegë tonë të stradës. Durim, durim edhe pak. A kena duru 100%, dëmtu në krejt, po nëse që komu këthy shumë fish. Na dhe gastronomia, është të mja njësë për fillimit, të di me bukë me qënë këtë. Edhe na nëmën të stafit të Robi Plakët kur do në vetë, bashkë me Labin, bashkë me të të nëshyret, edhe me Engjin, që tani kome bu një urim. I vëra edhe në krejt e lëshikuzve dhe krejt ata që jënë edhe këto edhe grubeqartë dhe krejt, se masi ke shumë teme diskutimit sëtë. Po këtu i kemi. Edhe e di që për krejt ka qenë këtë vit pak ma i fështirë, po ishola kanë shëndetin edhe që shket që ke atmosferë sëtë, ishola kanë këtë vitin me gëzime e të kishë. Bravo. Pro, urime 2021, a bë me fëllë, a bë me fëllë, po, po. Edhe unë e kësha pas qef një urit gjithve një vetë samat më barë, falim dirit gurbeqarve që keni ardhë, na keni apsa do pako, se ko gja shumë pozitivitat, edhe zhurme dhe njerëz që na ka marrë mali me po. Atmosferë, festive. Shpesoj që këj vit i ri ka me qenë shumë maj mirë për gjithë ne dhe për juve, edhe kemi më pas sa ma shumë mundësi, sukses dhe shëndet njëtë. A të sonë s'po foli, hes njëtë. Jo, pa foli, fali edhe ti. Fali edhe se ti e grybeqar, bile ty dy të koshme të janë të porin. Ja, falim derit shumë, për njëma falim derit e pjuroj krejtve këtë vitin 2021, shala ves më për të mira e përparojna e gëzojna. Qashtor. Shala ves për mirë kërkojna, përparojna. Pa shala zote këmë bo mirë që e që u van zelon të rej. Ves që në e di që akum hek me shtin zez, po gjom su djoli. Para se mi përfundu emisionin, kisha pas qef me falenderu butikun nga Udi, që është marrë me mu, për mu po qështu, edhe për mu dëkë qështu, edhe Erionën. Edhe në Dafina Nezirën. Më kam su me thonë Dafina Zeqiri, se në fillim të epizodin e po këta thonë, ta falenderej që më ka lytë Dafina Nezirën, mu mund të glejë se Zeqiri. Edhe kam me... Dafina dhe shpës përkazë që këshilë, zadë rrugë. Edhe, Valja Qori, fashë, më falimin Eko, të ka dalë, së tash. Dhe shumë mirë. Fajmë dirit krejtëve. Urime 2021-ta. Prit, edhe bendit, fajmë dirit shumë edhe krejtë stafit, ju dua. Me bendit. Edhe regjist. E, man, e vëllim në me bendit që mu kanë vërnue. Dje, që s'këna posë gjirime eqë. 2021-ta, shëndet edhe lek. Monen men edhe pare bëni. Se pa pare, një me problemo edhe shëndetin me posë mirë. Se ketë pëshin edhe vetë që apëndodhë. Punoni edhe mone vetën të shëndetshëm që me mujtë me punu. Për shkak minutajës, nuk kemi pas mundësi mi shfaqë disa skena, kështu që për epizodin festiv, ju kemi pregadit diçka që nuk i kemi po deri tani. Mund të shqyqoni sonte do skena që nuk i keni po. Natën e mirë, ju dua shumë bendi! We'll be right back.
e mas si jem të fëmit. Hajde. Në një kujsh. Kresh mos më thuj se të ka kalzu dikosh. Në ka kalzu dikosh. Që si s'kini hongër, kujni konë thëmi, jasë të jasë afrimi, kini bë problem, jesë se ho këte, jesë se ho ato, jesë se ho ato, në gjysh nonë s'kini bë problem. Qa s'kini hongër, diqka një farë. Se shumë më abet e di. Muj me paramendu kështë ka kalzu. Vesh di persona e din që të storje. Qësë? Vesh di persona. Gjini vremrore janë ato dyja. Edhe ti ki shumë raportit e mira, ja Lori, ja Shkurtja. Njona. Shkurta. Pi këtina vdia garant. Shkurta, vese dhe vajon në zitë dhe shkurta. Edhe kështë jam e di, pa ka di shumë. Se me Robert, me Robert. Me mentorin. Në në tosh, ka pa me mentorin. Bashkini orë, bashkini me shkurë. A ma epë një hashë që atim? Se që ku ma vetë në hashë botë. Po njërë ti se i thashë ati, a ma epë një hashë, a i zdiki miron hashë, ta ebe më sokorit të futja të sejpaj. I për pak më nashë. Shumë, ma vetë i mirë shkurët, ja tu e kalzu, keshke ja bësha shkurët kalzu, ma ma shpet, ati ashtrej që të mytja më ashtrej. Një fëmi shumë, në mahalë shumë e lezet shumë, edhe ta është për shumë ka shku në në eme, me nonën ati, normal gratë që kanë marak me folë, po këptanë, nërme zveti kanë folë, diqka, brej u mytë aty ju maru fëmive këto, ato e nuk pihojnë, dhe jeme kjes pihojnë, e tërti, mërti, tërti, nëse diqka ti qëj e djallin e na, po dhe, nësi hojnë fëmija jetë, po, kur një ditë për i ditëve, drangë zilja, kur e këshiri qaj, hajde, hajde, në shkëm që ke ardhë, po dhe, Beqer. Që ta shë idioti. A i fmi, i vogre. E i kimi do hekra ati para u lozit. Po, dhe i glinderat një një që shënë atë, po i preke, po. Kështë e polu, edhe... Marrushëm. Beqer, a në në jute këtu? Po, dhe, në në këtu, po është pak e në zona. Mëj me të krybë me ndihmu në e sen, për shka ke ardhë? Kur, edhe, kur akun në jute të na, të na me nejtë, me nejtë, të na, kërëkun... Po, mërë shpesh, vjen nona e di, që shënë shpisa, e në mirë këtë. Kjo nëna jote, i ta thonë në nësejme... Halo, që, ka thonë se dhonë jënë pak i në zonë, në kom pak punë. Mirë i shkutë. There në në të kënë si dushë. Fiqë ka të zonë musë, dhe në me të kry puna, i sen se nona është pak e në zonë, edhe është këtu përgadi di që ka se kina musa firma vonë. Njerë, moti në në jokë të kërëkon të na, e patardhën edhe të neve. Bo. Me nejtë ati kërë kanorë ata, krejtë ati kanorë, edhe i ka thonë në steme, ati... Qaj ka thonë be zemë, rajme se është pak e në zonë, ati unë me të kry puna, që pë të vinë nona? Veqera, në e u të këto? Të bezemre me tesh, po është të pak e në zonë me. A mu i me të një mu në ti? A din, në e u të, kur ka orë të na, në e u të, me në në teme, që ishë në konë të nejtë, rrishë në bashkë ati, dhe i ka pasë tonë në steme, veqera të rënë në tone. Po këtu e dhe për stash, e së mundet marë për momentin, a bëdë marë ma vona, ose une me të një muqë, për qka e zemër e me atë? Jo, jo, në në jute një edhe moti. Mësë pëtë vynë e sen? Jo, jo, e në në, kur, kjo, në në jute, me në në të një, po për zemër e me vjen shpesh, shpesh, ato rrinë bashkë, këshike. Në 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 që ti ka thonë, adi, në në ime. Qaj ka thonë? Në në steme. I ka thunë në në jote... Ola, vikirë se vlapë! I ka pasonë në në stone... Delë, delë! Dalë, ma! Po, për qëka, bre, për qëka i shorë në lejle? Si du shë të spejtë, sape me na i dhamë. E dhe iki! Për këtë më abitë i barushë, si du shë... Po, më du këtë për shumë, e zi, jënë do të marushëm që... Abe, ej! Pa shë zotin ti kështë e posë dhe gilidera, po gilidera. Së kështë shahin kitë karate, kështë original në kalëzë. Së kështë të qisë fëmijë, adi kitë shkuj kitë zhak, adi për tokë, adi në në jote, o konë të nëse së posë të kënë pushtë, o konë të në në. Beqë, adin me lujtë në i sport lëshkë, basket. Adin me lujtë. E, po shë zotin. Ha? Taftofi jetë. Po shë zotin, po mu me të arru se kena një tëpë. Që e të kisha posë dhe trenirë ka, të kisha bo një gjutje të lirë të NBA. Ajde me pak poshë, zote me si ba. Basketbolist, pra kemi një basketbolist këtu.
Ate më lënë se na flase. Ok, publika, o, s'kena minuton, mu. A ishte... Jo, a ishte... Imbi.